Një numër në rritje i yjeve të Hollywoodit dhe ikonave të popit po i drejtohen fjalës së shkruar, si për kënaqësi ashtu edhe për vetë përmirësim. Në një botë ku mediat sociale dhe tapetet e kuqe shpesh vjedhin vëmendjen, disa nga të famshmit tanë të preferuar promovojnë një shasje më intelektuale, leximin e librave. Listës së Oprah Winfrey, Emma Roberts, Reese Witherspoon, Jimmy Fallon, Natalie Portman dhe shumë të tjerë i është bashkuar edhe ylli shqiptar me famë ndërkombëtare, Dua Lipa. Në fillim të këtij viti, Dua hapi një klub librash përmes platformës së saj editoriale dhe nuk harron të na tregojë çdo muaj zgjedhjen e saj. Në tetorin e librit, zgjedhja e saj është 100 vjet vetmi, nga Gabriel Garcia Marquez. Gjatë rrugës e gjeta veten duke reflektuar mbi dashurinë dhe luftën, lidhjet familjare, pasojat e modernitetit dhe natyrisht kuptimet e shumta të vetmisë. Është i parezistueshëm, thot Lipa. Sugjerimet të tjera të këngëtares përfshin Pachinko nga Min Jin Lee, Sugi Bane nga Douglas Stewart, Half of a Yellow Sun e të tjerë. Këta të famshëm janë vetëm disa shembuj të shumë atyre që porindërtojnë imazhin e Hollywoodit duke përqafuar fuqinë e letërsisë. Aty ku shkëlqimi shpesh herë lë në hije intelektin, këta hyjnë na kujtojnë se një libër i mirë mund të jetë luksi i fundit, pavarësisht se kush jemi.